Cinte 30 paltarga të veçanta janë vendosur në dispozicion në sistemin online për personat të cilët janë të apasionuar pastargave të bukura. Këtë fakt e bën me dije Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor në faqen e saj zyrtare, sipas së cilës është furnizuar me këtë lloj targash të veçanta sistemi online. Për automjetet ofrohen kategori të ndryshme targash të veçanta. Kategoria e parë përfshin të gjitha targat me tre numëror të njëjtë, pavarësisht shkronjave para dhe pas tyre. Kjo kategori është edhe më e kërkuara. Kategoria e dytë përfshin targat tre numërorët e të cilave fillojnë me 2-0, pavarësisht nga çifti i shkronjave para dhe pas tyre. Sipas drejtorit të Drejtoria e Shërbimit të Transportit Rrugor Arben Ilia, ky postim është një riinformim për shkak të situatës së izolimit të krijuar nga pandemia. Drejtoria e targave dhe shtypshkrimi prodhojnë në këto lloj targash të veçanta dhe në momentin e rimbushjes së sistemit informojnë të interesuarit për aplikimin online. Furnizimi me këto lloj targash në sistemin online ndodh në mënyrë periodike. Tashmë ka kaluar kohë që kjo drejtori aplikimin për këto lloj targash po e kryen online, kjo për t'i dhënë fund korrupsionit.